Disa organizata jo qeveritare kanë organizuar në Prizren një diskutim me qytetar rreth temës së qeverisjes së mirë. Nga Vënjim Halilaj nga Democracy for Development, tha se në kuadër të këtij aktiviteti po diskutoj me qytetar rreth të drejtës së informimit për qeverisjen e mirë, duke prezentuar tri platforma të rëndësishme që ndërlidhen me këtë temë. Këto organizata që qendrën e kanë në Prishtinë, operojnë fusha të ndryshme. Sot kemi ardhur mi ju prezantu tri platforma, platforma online, sa mund të në mi ju qas përmes telefonit, laptopit, apo është falë mjetit tjetër që ka qas në internet. Platforma që kemi prezantu unë ka të bëj me qeverisjen e mirë, nuk e di sa për juve kemi pas rrasë me ndëgju për këtë temë, edhe se që ka nën kupton, mirë po kemi me mësu sot nëse nuk e dinit. Kolegja ime nga Revizja Folk kam e prezentu platformën Prokurimi Hapon, që ka të bëj me kontratat mes institucioneve qeverisë dhe bizneseve, sektore biznesor, edhe pse duhet me qenë Prokurimi Hapon. Edhe kolegja nga Dëpluzi kam e prezentu platformën Qeverisja Tani, që ka të bëj me premtimet zgjedhore, dhe më thamë politikanë të sartë ka fushata pa zgjedhore premtojnë shumë premtime cilat mundën me qenë shumë dhaja ose të vogla varsisht prej nivellet. Ylka Buzhala nga Lëvizja Folk ka njoftuar të pranishmit të referëndësisë që ka Departamenti i Prokurorimit Publik për funksionimin sa më të suksesshëm që duhet të kryen institucionet tona. Prokurimi Publik është një departament ose një institucion pak që se cili institucion shtetënori Kosovës e ka. Qeveria, ministrit, komuna, agjensit që janë agjensit shtetërore, krejtë kanë edhe departamentin e prokurimit publik. Tash, institucionet shtetënore për me kry punë, për rambull, për me ble psha kompjutera për zyre, po, për me marrë kështu tash për qesëm kështu për një nivel për toke që me kuptu krejtë nga bashkë. Për me ble letra për zyre, për me fornizu me letra higjenike ose materiale për zyre për gjësi, këto këtë shkojnë për mes procedurave të prokurimit publik. Tash nuk del për shambull një zyrtar filan fistiku me shku me ble materiale për zyre, po janë disa procese që i kontraktën një kompanit caktume për me bodë, me thonë, fornizem për një institucion shtetënor. Ndërsa Debora Peci nga Demokraci Plus ka folur rreth 100 premtimeve zgjedhore të partnerve të koalicionit të cilët qeverisën me vendin. Arsyeja pse kemi bërë këtë platformë është se ne e dimë që kur vjen koha e zgjedhjeve, nuk i ku me dalë prej fushatave dhe prej premtimeve. Ki në rrjete sociale, në televizionën, gazeta, ku do që shkon edhe në lafë, broshura, krejt sa materiali shkon për fushata zgjedhore, për premtime cilat i jepin kandidat për deputet, edhe në fund masi që zgjedhën si kandidat, ata po zhduken mu. Edhe arsyeja pse i kemi marrë fix 100 premtime është se prej krejt programeve që i kemi analizu, premtime të matshme edhe premtime me bazë, kemi mujtë me orderin në 100, përshka këse ka pasa si premtime që jeta në Kosovë do t'jetë 100% ma e mirë, po që shmatët jeta ma e mirë, avodin. Pjesë e këti diskutimi ishin kryesisht të rinjët prizrenas, të cilët shumë pak folën e më shumë dëgjuan rreth temës së këti takimi.